Qeveria miratoi indeksimin e pensioneve në masën 13.5%, ja si do të llogariten. Qeveria ka miratuar indeksimin e pensioneve me indeksim 13.5% të llogaritur sipas kritereve të përcaktuara në nenin 59 të ligjit numër 7703, datë 1/5/1993 për sigurimet shoqërore në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar. Kjo është miratuar në mbledhjen e qeverisë. Në vendim thuhet se indeksi i përcaktimit aplikohet për rivlerësimin e bazës vlerësuar të arritur nëpërmjet kontributeve të derdhura dhe rivlerësimeve të tyre të kryera deri në vitin 2022 dhe zbatohet për efekt të llogaritjes së shumës fillestare mujore të pensioneve që do të caktohet më datë, fillimi nga data 1/2024 e në vazhdim. Referuar vendimit të 2022-shit, pensionet e plota të pleqërisë, pensionet e plota të invaliditetit dhe pensionet familjare të caktuara në përputhje me paragrafin e 4 të nenit 96 të ligjit numër 7703, datë 1/5/1993, për sigurimet shoqërore në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar me datë fillimi deri në 31/12/2014, pas datës së hyrjes në fuqi të këtij vendimi, nuk do të jenë më pak se 10.221 lekë në muaj, por jo më shumë se 14.926 lekë në muaj. Ja dhe vendimi plot. Përcaktimin e koeficientit të indeksimit të bazës vlerësuar të vitit 2022 për llogaritjen e pensioneve në mbështetje të nenit 100 të kushtetutës dhe të pikës 1 të nenit 59 të ligjit nr. 7703 datë 1/5/1993 për sigurimet shoqërore në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar me propozimin e Ministrit të Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, Këshilli i Ministrave vendosi miratimi indeksimit të bazës vlerësuar të vitit 2022 me indeksin 13.5% të llogaritur sipas kritereve të përcaktuara në nenin 59 të ligjit nr. 7703 datë 1/5/1993 për sigurimet shoqërore në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar. Indeksimi përcaktuar sipas pikës 1 të këtij vendimi aplikohet për rivlerësimin e bazës vlerësuar të arritur nëpërmjet kontributeve të derdhura dhe rivlerësimeve të tyre të kryera deri në vitin 2022 dhe zbatohet për efekt të llogaritjes së shumës fillestare mujore të pensioneve që do të caktohet më datë fillimi nga 1/2024 dhe në vazhdim. Indekset akumulative të bazës vlerësuar të arritur nëpërmjet pagave të periudhës 1994-2022 referuar kontributeve të derdhura sipas muajve në këtë periudhë dhe pagave referuese sipas punëve dhe profesioneve përcaktuar me vendim numër 561 datë 12/8/2005 të Këshillit të Ministrave për përcaktimin e pagave referuese për llogaritjen e pensioneve të ndryshuar sipas viteve, janë sipas shtojtës 1 që i bashkangjitet i vendimi. Pas aplikimit të indeksit vitit 2022, bazë vlerësuar për efekt llogaritjes së shumës fillestare mujore të pensioneve, që do të caktohet me datë fillimi nga data 1/2024, mund të jetë më e lartë se trefishi i pagës minimale në shkallë vendi e përcaktuar me vendim të Këshillit Ministrave për pagat e periudhës nga viti 1994 deri në 31/12/2001. Paga maksimale në shkallë vendi e përcaktuar sipas kritereve të nenit 10 të ligjit nr. 7703 datë 1/5/1993 për sigurimet shoqërore në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar për pagat nga viti 2002 në vazhdim. Efektet financiare që rrjedhin nga zbatimi i këtij vendimi lidhen me zbatimin e formulës së caktimit të pensioneve. Aplikohen vetëm për pensionet që caktohen me datë fillimi nga data hyrjes në fuqi të këtij vendimi në vazhdim dhe përballohen brenda buxhetit të vjetor të miratuar në Institutin e Sigurimeve Shoqërore. Ky vendim hyn në fuqi pas botimit në fletoren zyrtare dhe i shtrin efektet financiare nga data 1/2024.